Përshëndetje të nderuar miq, mirë se vini me ditë pas dite këtë të hënë në datën 20 dhjetor. Kemi hyrë në zonën e nxehtë të ditëve festive, por gjithashtu edhe në zonën e nxehtë të cilat na paraprin Festivalin e Këngës në edicionin e 60 në Radio Televizionin Publik Shqiptar. Kam kënaqësinë të kem në tavolinën time si gjithmonë bashkëpunëtorët e mi të ngushtë, Lej Kraja dhe Klaj Digurica. Përshëndetje mirë. Përshëndetje, përshëndetje. Si e kaluat fundjavën? O zjarr. Ndoqa këshillat e merr të rria në shtëpi me miq. Shtëpi me miq, po thash, shiko, dilte sepse do fillosh të mendosh shumë. Po pra, të pash ty u kënaqem. Gjithsesi, kam edhe një këngëtar i cili ka mbritur në tavolinën time në vazhdim të gjitha rubrikave që ne kemi përgatitur për gjatë gjithë ditëve në vijim për Festivalin e Këngës. Pra, ai është Eldi Sarnjeti, vjen nga qyteti i Shkodrës. Përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit për. Vjen në kategorinë e të rinjve në këtë festival, është një dalosh shumë i talentuar në fakt, që ka studiuar në shkollën e mesme të muzikës Prenk Jakova në instrumentin e fagotit dhe instrument sekundar saksofon. Interesante shumë që edhe këndon, pastaj bësh i kompletuar tipik shkodran që i bëjnë të tana. Ka marrë pjesë në evenimente muzikore që në moshën 10 vjeçare tek Bilbilat e Vegjël si finalist, fituesi i çmimit të dytë në festivalin Pranvera Fest dhe festivalin Akulloria Fest, interesant ky festival. Pjesëmarrës në spektaklin Gjeniu i Vogël 7 dhe së fundmi ka fituar e çmimin e dytë në këngë moj. Por Eldisin është hera e parë që merr pjesë në festivalin e RTS-s, sepse siç edhe mund ta kuptoni, nga pjesëmarrjet e tij në festivale ka qenë i vogël ndoshta deri para pak, deri para 2 vitesh. Megjithatë, për ne është një kënaqësi shumë e madhe që ti ja dole në mes konkurrimit të madh që ka për këtë festival, sepse siç edhe ti e di, ka shumë njerëz të rinj të cilët ndoshta aplikojnë dhe jo çdo vit përzgjidhen. Kështu që për ty ishte fat të vije. Le të ndjekim këngën dhe rikthehemi për bisedën. Kur të pyeta pse histori e gjatë më the, rasësisht takova dje, doja thoja sa më ngu e le. Por që diqëm në sytë e tu unë humba krejt, kish mërmoj me t'pa e me t'pyt për mu ke qa. Në ndërpos kërkoj e mos po takoj, po gëm frik të marun fry, du mbasën refuzoj frit jetoj, edhe të më shpeshën e haroj, kur bashkë të mëndoj që pa ty usë mund të roj. Më thuaj që si kënga na vuri të gjithëve në mendime, është një balad shumë e bukur dashurie. Të gjithë kemi diskutimin ton për zërin e Eldisit, i cili në fakt është vetëm 18 vjeç dhe duket se ka vërtet shumë zë interesant, por që sipas Klajdit do ende kohë që të piqet. Ka koma kohë. Nëse zëra po shkuar ka një veçori, absolutisht, po jesi në mes të mësohet. Si e përjetove për zgjedhjen një herë të këngës sonde për qenë pjesë e këtij festivali? Ishte një emocion shumë i momentën. Nuk e pritsha që t'isha kaq herët pjesë e festivalit. Edhe unë si Klajti mendoj që duhet ta pak kohë që zani jem piqet dhe atë formuat 100%, por janë këto eksperienca që në mosh vogël që mendoj që do mbrisin avash-avash që një të ardhme t'je me kompletu. Ti ke patur shumë pjesëmarrje përgjatë fëmijërisë dhe të themi adoleshencës tënde në festivale të ndryshme, ke qenë edhe tek Gjeniu i Vogël. Duket sikur në botën e fëmijëve konkurenca është e madhe, po janë po këta fëmijë që pastaj vazhdojnë të jenë në kompeticionet që ty të vazhdojnë, dhe duket sikur është një brez i ri i cili po vazhdon dhe po ecën në pjesën e muzikës. Ky shkëputja nga të vegjlit tek të rriturit, të falë një tjetër emocion, një tjetër ngarkesë, një tjetër dëshirë për të performuar? Normalisht, janë ato konkurset e vogla që të rrisin edhe që të bëjnë me mësut, mësojnë me skenën, me publikun, me
në qofta me dritat, me ndriçimin e skenës, t'japin atë emocionin ndryshe, domethënë. Kur e përjeton që i vogël, mendoj që është shumë më mirë sepse jemi para përgatitur për të arritur një moshë saktume. Fatmirësisht ne në qytetin e Shkodrës kena pas vit pas viti mjaft aktivitete që zbulohen të rinj. Për çdo vit është bërë festivali i fëmijëve për çdo vit në qytetin e Shkodrës apo jo? Vazhdon të bëhet për vitesh, shumë festivale. Që këto Akulloria Fest Pandera Fest. E, ma thuaj pak të Akulloria Fest. Nga përqenë tingulli. Kemi ftohë për Akulloria, na duket interesant. Po, ishte, ka qenë një festival që ka organizu shkolla jeme, Prengja Kove, dhe me thamë ku marja pjesë. Shkolla Muzikës. Nuk e ndryshuar fare në pamje. Oke, një rritur, po nuk e ndryshuar. Nuk e ndryshuar shumë për vendimin ti. To që të gjenio. Shumë cute. Në moshën 11 vjeç. Ka ke pasur trainer në... Jo, ka qenë kështu, kam pas Elona Ismaile që merre personalisht me vokalin tim edhe për zgjedhjen e këngëve. Këtu ishim me Juri, Adi Hila, Vikina Kamenica, Johona dhe Piro, që na kalonin net pas nete për net finale. Këtu ka qenë domethënë hera e parë që unë gjita një skenë aq të madhe, se normalisht ka ndryshim nga skenat e shkollës. Nuk duket sikur ke emocion aty, ëh, sikur ke qenë i lindur për skenën. Ka qenë nata 4, më duket këtu. Ishin disa periudha të kaluara. Çfarë ndodh me këngën? Çfarë mund të themi për këngën? Kush e ka krijuar, kush e ka kompozuar teksti, gjithçka, cilat janë detajet e këngës sonë në festival? Këngën e ka kompozuar Bojar Daci, cilin e përshëndes dhe falenderoj. Orkestrimi është bërë nga Sejmiri, Sejmir Çili, cilin e përshëndes dhe i uroj suksese. Gjithashtu është edhe pjesë konkurrent në fest 60. Tekstin e kam përpunu vetë, dhe më thanë... Ta shqip, të tekstin e kam përpunuar vetë, një minutë... E kam, nuk ishte fjalla gabuar, e kam kryu vetë, më thanë. Tani, po si mundet një djalë 18 vjeçar, të doj të mos rroj pa një... Dhe të jetë kaj që vada lirë në tekstin, po e të gjerë, dhe shpo, ku e mbryti dashuria këtë deri në pikë, në të doj një... Që kudën së të saj, e mbytën, e mërë... Vetëm ne jemi. Dëgjon njëri tjetër. Në fakt, normalisht besoj që është e dukshme që nuk ka lidhje me histori personale, se jam shumë vogël. Shumë fataliste, për që personale. Frëmzimin e kam marrë nga një film, fakt. Edhe frëmzimin për të kanga magjike që kisha kanga tjetër nga një film për sëri e mora. Rri gjithë natën, e shof aty nga ora 12 deri 1, pas e shkon gjithë nata duke shkruajtur tekstin, duke frymzuar. Mes të darkës, nëse po sepse është karakter i mirë, duke rënë shi. Bona, duke rënë shi në ftohtë aty fillon edhe kafin atë stilu lapsë. Aty zgjen ajo. Ose iPhone-in aku di unë edhe fillon. Si Justin Bieber në YouTube, që promozonte hit tekstu edhe Eldisi me këngën e tij. Po me orkestrën që besoj keni bërë prova, apo? Po, kam vazhduar provat te ja. Me orkestrën timor para nuk besoj që të kesh kënduar, apo ke? Kam kënduar te këngë moj me band live, nuk është sa hera parë që kënoj me orkestër, por normalisht nuk ishte një band shumë të madhe, ishte shumë pjesëtar në orkestër. Emocion tjetër çysh nga provat, si imagjinoj si do të jetë atë natë në festival. Se filloi e kërcej me këngë moj. Këtu ka qenë te këngë moj. Ne kemi lutur se festa janë të dëgjojmë pak se këta shkodranë kanë të lezetshme. Hajde Klajdi, opa! Shiko se ka zë shumë bukur, o dëgjoj. Një të busheshje Që e androjnë vetëmi Skrinë e kanë bukur? Po, shumë e bukur. Këtu ka qenë banda 100% live. Apo ja? Bëj si kur e di. O, sa bukur e ke zërin. Dhe këthejemi në studion tonë, sepse zëri jotë është vërtet shumë i bukur, dhe ju Shkodranët keni një gjithë mirë që mund të shkoni fare lehtësisht nga ato jaret Shkodranë,
tek muzika tradicionale popullore, e tek ajo e lehtë, tek ajo pastaj për të prerë venat, siç edhe ke këngën këtë herë. Por ti vetë personalisht, ku e ndjen veten më mirë? Cila është muzika që të pëlqen, rryma që ti ndjek? Pra, si e ndjen? Mund të them që gjatë këtij viti e kam vuat synimin tem, domethënë, edhe ndihem më mirë tek rocku. Kam performu pikat mbi avu një koncert që bën Kozeta Kurti për Djemtë e Detit, Tributa, ku edhe aty performova një nga këngët e Djemtë e Detit. Mund të them që muzika rock më përshtatet me vokalin tem. Këngët e Djemtë e Detit më përshtaten shumë, mundem me arrit me vokal. Shumë profesionista më kanë thënë këtë gjë dhe do vazhdoj të merrem balad rock, rock, si më thonë, kënga që është në festival është balad rock, ka nuancat e rockut, nuk është rock rock 100%, por nuk më ndam nga jo kitara elektrike, nga jo soloja që vetë mes të këngës, është pjesë e shpirtit të mund të një qdo këngë. Sa më pëlqen kjo shkodranë që kërë e dhe gjojë, realisht më pëlqen dialekti, dhe se me kam harruar pak, më vim shumë tur të atem, me kam harruar pak. Po, që më të kënë shkodrë, me lidhje direkte nga shkodrë, rinë atje, edhe më sa... Kjo dora maj, për shëndetje. Kjo dora maj. Se kam i ka ndodhë një, do me thënë, për ti kësaj atmosferës në studio, njerë kam qënë në Shkodër për një përzgjedhjet, dhe kuptohet që në gazetarët, kur ka zgjedhjet, dalim të gjithë në teren. Dhe unë isha caktuar në Shkodër, dhe këdy ishin gjërat që më bënë shumë për shtypje. Ti ku aty nga drekat që ishin lidhje direkte tension, kështu. Dhe ku nga ora ty, ishësëm tre, thënë, apo shkojmë në apajmë, pushojmë pak, i thesh, si, të pushojmë pak, për janë zgjedhjet, dita e zgjedhjet. Nuk është kërkushta. Gjumin e zhegot. Gjumin e zhegot, ta nuk ka zgjedhje. Ma flej gjumin e zhegot. Dhe pasaj një ditë kur zbrita nga hoteli dhe kjo më ngeli në mëndje, ishin ty shok që flisin me njëri tjetë, dhe ama i tha, kur je i marë, nuk kam qëmë. Shtu që dhe i lëdisi këtë kulturën dhe këtë ndjesinë që një të shkodran, plotë humor dhe me këtë gegrishtë, ka ishte bukur, duhet arruash. Mirë, leshkem pak tek këngëtarët e rinj, ke pasur mundësi të ndjekësh, të shohësh nga pak, të kuptosh se çfarë konkurrence ke aty? I kam dëgjuar, mund të them, 5 këngëtarë të reja, sepse jam i vetmi djalë që konkurrojnë në kategorinë New Artist. Pas ka mund si vesh ka me zdehëmit. Po. Njërë nga këngëtarët, Gjuli Pietraj, unë kam punu live me ta, kam kënu live shumë shpesh, sidomos gjatë kësaj vjerë që kaloj. Ndërsa këngëtarët e tjera, Rezartën e kam shumë mike, dhe me thanë, edhe ma të kam punu live në Shkodër, sepse janë nga Shkodra të dyja. Shpas ka pas talent e kjo Shkodra për në vetë omon nuk dola me zë, se kam mundësi mërë zëtë. Po jo zëtë mirë. Dojtë këndoje, po lërë tani. Edhe Kesi është nga Shkodra, dhe me thanë njëna 4 Shkodranë. E që njëheni praj që prej Shkodra? Po, 4 janë nga Shkodra. Janë talente. Ko 6 përndarje. Falë, 5, ashtë të Olimpia. Vetëm Viola që nuk është nga Shkodra të kategoria New Artist. Pyetën i mirë, Viola, mos ka. Po, oke, po mirë, kënga që të pëlqen më shumë në këte edicion, për pos atë që krijuar ti. Po, e kuptaj. Në shijet e mija, mund të themë është kënga Albanit, theje, Alban Ramosaj, që ja kam më thanë edhe hapur, a zidë më thanë, kur këna pas kontakte në rëprova. Ramosaj ka vërtet i vënë shumë të mirë edhe mund tjetë edhe një ndër favoritët. Mund tjetë një ndër favoritët e publikut, normalisht, edhe nëse do mjepe mundësia me votua, të do e votosha. Ose për njaj bashkëpunim, do ishte bukur. Pas një farë kohë, pse jo. Pse jo, nëse, shiko, unë jam e parimit që ti duhet njerë në ratë të partë të ngresh mirë karjerën tënde, sepse ditën kur ti mbrinë në disa nivellet të caktuar artistike, pashpunimet vinë vetë dhe njerëzit vinë dhe vetë dhe bëjmë pjesë e talentit të tjetrit dhe pasë e ndërtojnë këto duetet e bukura që mbeten gjithë më në mëndet. Dhe festivali është një nga to piketa që realisht shuhet arritje shumë e mirë dhe karirën e këtë hapur, dhe nuk hapse asë të nëzitosh për bashkëpunime. Normal, unë kam pa gjithmonë festivalin si eventin më të malë muzikor në Shqipëni, është eventin më i malë që në Shqipëni muzikor më i malë. Nuk e pritesha, si që thashtë, jem kaq herët
pjesë e festivalit, por mendoj që mund të ketë një katapultë e mirë për një të ardhmen sa më të afërt. Ti vetë me shkollën në çfarë pike je? Ke mbaruar the në Prenkja Kova dhe tani kam mbaruar në Prenkja Kova për muzikë, por jam shkëput fakt. Fagot dhe saksofon. Fagot dhe saksofon, sot studioj për financë kontabel. Oh. Shumë. Nuk e di çu ditën këto. Këtë muzikë se zgjedh një fiu, dek komplet tjetër. Shumë mirë. Shumë gjë e zgjuar. Asnjëherë s'do punoj domethënë atë punë, është e sigurt, por ta kemi shkollë mirë. Sa ke ti plan B? Unë jam e bindur që këtu ka ndryrë pak familja, për shkakun që shikoj se bën me këtë muzikë, merrem me diçka. Të them të drejtën, familja ka qenë ajo që më ka pengu, mund ta them thojza më shumë që vazhdoj për muzikë, por i bën atë llogarion me veten time dhe mendova që kam qenë gjithmonë i mirë në matematikë, me statistika, me llogaritje. Kështu që gjëna mos ta shfrytëzosh. Do financoj veten pas i fargohe si artist. Super. Po fagotit i bie apo si është e ke studiuar? Fagotin e kam në shtëpi, i bie kur kam kohë të lirë, i maj kontaktet me gjithë profesorat, kam pas kontakt me gjithë profesorat edhe në akademi, edhe në Shkodër, profesorat e fagotit. I maj lidhjet absolutisht me gjithë dhe sot. Po saksofoni, saksofoni është një instrument tipikisht i muzikës jazz, i kësaj muzikës në qik më të veçantë, më të ndjeshme. A ke në një lidhje organike me të dëmë thëna? A ke në një joshje nga saksofoni si instrument? Si instrument me pëlqen shumë. Jam mundu me gjithë kohë për me studiu, por nuk ashtë të kam pasë, sepse së instrument të parimtarë kisha fagotin, o do të me studiu ma shumë për atë. Merë është allë me kangen edhe së ndel të dita, në fund, që mi gjithë edhe një kohë për... Ka shumë këtë që masë të bësh në këngë me saksofon? Do ishte bukur, ta implementosh brëve dhe një këngë? E bajmë edhe një solo. Ashtu, e, interesant, dhe shikon. Mund të aftojmë një ditë e këtu, ta marrë saksofonin me vetë dhe të në interpretojmë. Po për pjesën e live-it që the, kam kënduar me dy vajzat nga Shkodra, që ishën ke këngëtarë dhe reja. Ti gjatë verës ke punuar konkretisht në... Për muzik live ke punuar? Po, kam punuar për muzik live, dhe me thonë, ka pas lounge që kanë kërku që me kenë pjesë në të vetyne, festive ose në tjesht a verore. Gjuli ka qenë ajo që më ka tërhek ma shumë, dhe me thonë, sepse i na njoftë nga kanga magjike me ta, se kam qenë ote kanga magjike. Po, po, këtë edim dhe këtë. Edhe ajo ishte gjithmonë në shtysa ma male, sepse nuk ashtë se kisha shumë qef më nëjtu shfaq në për live, kisha, jam i ma shumë të televizioni momentalisht, dhe kem dali publike para kamrave, por ajo normalisht muzika live të manzon në formë, kur të kënash dy orë kultivan, normalisht, ke një kontakt më të afërt me publikon edhe, ka pluset e veta, edhe reagimin e merë direkta. Më bio reagimin. Feedback-u është me i madhë në live-e normalisht. Mirë, bravo të qoftë dhe për moshën ka ishte re, dhe për gjithë të angazhime, dhe gjithë të iniciativa, dhe gjithë këto... Besoj familja jo të të mbështet, do me thënë se kuptohet një djali ri cili hynë gjithë tyre sakrificave dhe gjithë tyre impenjimeve, qëfar me ndojnë ata për karirën tënde dhe për pjesë marjet e tua? Kush është fanë si mi madhë në shpitë, themi, që sot është duke në parë nga ekrani dhe është i lumë tërë që i disi, është tu me Fjodora, Fjodora, mund Shkodër më donë shumë. Hajde! Katolinë. Më them gjithë familje e me normalisht janë të mpatesh, por vlej vogël 4 vjeç, ashtë e gjithmonë që bën tipo. Ma Fjodora Fjora, mami me sigurit. Mami me sigurit. Mami me sigurit, normalisht. Aja është, dhe me thonë, zemë e vogële, përshëndesim, si ka emri? Dhe me sinqert, Eren. Eren, ne të përshëndesim shumë nga Tirana dhe vlaj jotë do të shkëlqej në festivalin e këngës. Shri të bëjmë të gjithë i vëzdik për të, okej? Onë jam fanzi juaj edhe rangisht të bëjt tifo për të shpresoj. Jo se jenë nga Shkodra. Jo se jenë nga Shkodra dhe është talentuar, po sepse jenë nga Shkodra. Shumë falemderit. Gjithse, si ke menduar diçka për performancën, apo do tjetë e thjesht ajo në skenë, duke qënë se i rje duke menduar diçka? Po, janë mendu disa komponent shtesë normalisht, nuk do t'jem vetëm skenë. Balerin nuk do t'kem, nuk do t'ket koreografi balerin, shpor do t'ket diçka me disa instrumenta dhe gjana tjera që i kena menu bashkë me ekipin që po punaj. Po, shumë mirë, po këtë pjesën e veshëve këto gjithmonë këshu se... Veshë se shkryja akoma, ka pas shumë punë, shumë stres, por
avash avash po shkojmë drejt asaj se është kur je na disa vet në grup domethënë. Unë pëlqej diçka tjetër, jena pa kontradiktë. Tani që janë këto ditët e festivalit, të provat, që sigurisht orare, gjërat, jesh vendosur në Tiranë, pse po rri këtu? Nuk është se po udhëton dhe nga Shkodra ikën. Jo, unë jam më shkollën tash këtu në Tiranë dhe jam zhvendosur tash 3 muaj. Këtu përfundimisht në Tiranë. Kështu që në një farë mënyrë ose në një tjetër je totalisht i angazhuar me ta. Mirë, nuk e di, keni më pyetje për Elvisin? Me që folën për Shkodrën, më thuj pak këtë jara si duhet. Se ta një gardë, apo e të duhet. A duhet në një malva, ku të jonë, a hundë të lakë. Jemi, ja. Pak keni, pak. Unë jemi ka të nërët më të mirë të Shqipërisë. Nuk është se isha mësu shumë me në këtë zhurmen me... Me kalabalik. Kalabalik, malë, kalablek, i të një. Kalablek. Por, mirë, Tirana është një... Ka apsirë me ba qatë dush, mund të themë thojza. Të ofronë mu shpalos në gjdo loj drejtimi që ti mund të kesh. Po, ke pjesa jote, ke pjesa lajveve, darkave? Po, kam pas disa ftesa. Erdhe në anë momentet të ashtë qena në pjesën e festivalit, në rrimin e festivalit që normalisht nuk mu isha me i pranu, s'kam ko. Por, kam pas oma për para se marë në Tiranë, që nga dalje e me të kanga magjika, kam pas shumë ftesa për pjesën e lajveve. Se imi dhafë, dhe ishëm Shkodrë, besoj, nuk është një distancë e arzakonë. Ja, normalisht. Kena adhe lidhje, ne, Shkodra me Tiranë, shkëmbim artistash. Po, pra, në fakt, ka shumë artistë në të drejten, edhe në Shkodrë edhe në Tiranë, të cilët shkojnë e vinë, por Shkodra njëhet mbi të gjitha edhe për një lloj traditë dhe kulture personale si qytet, e cila rrezatohet jo vetëm në muzikë, por në shumë aspekte të jetës. Me artin, me sportin. Në më në padyshim, ne gjithë e mbaj mend që nga fëmijëria jonë, se ndoshta ti si shumë i ri, ne jemi rritur deri diku me këngën shkodrane, muzikën qytetare, si do që tjetë, ka pasur që të më zëra shumë, humori shkodran është, absolutisht, sepse me një ekip futbolli shumë të rëndësishme. E një futbollin me qenë si dole aty, ma falja, së pa të prezë. Deni kërë redaktore sporti dhe e do shumë vlasnije. Po sigurisht, vlasnije dhe vetëm vlasnije. Vlasnije? Po normalisht vlasnia. Vlasnia, po në zëgjaj. Po duke me ndu dhe shka artë tira është bo me Tiranë. Jo, ma. Jo, ma, klemi, mëse hapra. Vjen shumë keqe të atëm. Po, oke. Mirë, unë të falenderoj shumë që ti ishe me ne sot. Të urej shumë suksese me performansën të ndenë Festivalin e Radio Televizionit Publik Shqiptar, sigurisht do jetë net të mbushura me emocion, dhe për një këngëtar të ri është një vlerë e shtuar. Konsiderohet të tillë, ne na kemë vete, në gjithë atyre që kanë ardhur këtu i kam thënë do bëj tifo për ty, po do bëj se s'bën rriqet. Shumë faleminderit. Sepse ku më bukur se muzika për të zbukuruar këtë fund viti. Normal. Suksese, punë të mbarë. Shkojmë në këto momente në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi pas pak.